çfarë mund bëhet në këto kushte. Shtimin e mundshëm të numrit të testimeve do të jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me doktor Andi Koraqin, shefi i laboratorit të mikrobiologjisë në QSU. Mirëmbrëma zoti Koraqi, kënaqësi që jemi në lidhje të drejtë për drejtë. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Në gjykimin tuaj, jemi në pikun e një vale të dytë të epidemisë në këto momente me këto shifra që kemi? Atë, domethënë, këto vale parë, vale e dytë, nuk do të cilësohet domethënë si val. Në fakt jemi, do thoya në mund të themi jemi në pikun, megjithatë nuk e dim domethënë realisht se sa do vazhdojë. Për faktin se nuk është domethënë një pjesë shumë e madhe e popullsisë që është infektuar. Domethënë që të kalojmë ose që kurba të fillojë të zbresë, duhet të kemi diku ke 40-50 deri në 70% popullsisë që është infektuar. Me shifrat e tashishme do thoya që nuk e kemi arritur, domethënë jemi në nivelin 20-25% do thoya unë. A do të funksionojë në këto momente me këto shifra që kemi, dua të insistoj pak këtu. Janë të mjaftueshme masat që kemi ndërmarr? Mësimi do kaloj me alternim midis online dhe klasave, kemi orën 10 si orë policore, si regjim, mbajtjen e maskës, për cilën kam dyshime në zbatimin e saj të plot, mos duhet të shohim një regjim pak më të ashpër për shkak të shifrave që kemi? Për moment, do të them, ose masat merë në bas të disa indikatorve, që indikatorët janë numri i të, ose pozitiviteti, do më thënë, i testimeve, pra numri i të smurve të rinë në bas të numri të testimeve, kapacitetet mjekësore, pra kapacitetet spitalore, e zaurimi kapacitetet spitalore, cila do më thënë, ne kemi akoma në dispozicion një spital COVID-4, i cili nuk është në funksionim, po nga në tjetë dhe më sarojmë që kemi dhe gjithë spitalet e rethere, dhe thore, ose gjithë spitalet lokale, cilët asë njën e tonë nuk është putur në funksionim, pa nuk është bërë spital COVID, i shuri kapacitetet spitalore janë shumë largë e zavaurimit. Masat, sigurisht, janë, dhe thore, për mendimin tim, me njëtë të nuk varet nga mendimi i një individi apo i një grupi individesh, po sigurisht, do më thënë, komiteti i ekspert dhe propozon dhe është qeveria, ajo që vendos, janë, për mendimin tim, dhe të shi janë mësët mjaftushme, me njëtë të unë dhe avancuaj pak për parë, dhe të kalohet, do më thënë, gjithë shkollat të kalohen online, me njëtë të kjo është në vendim, do më thënë, që merët nga qeveria, nuk është është dëshira e një individi apo vendimi një individi. Ju that pak më herët se për të arritur atë imunitetin e tufos do na duhet 40-50% e popullsisë së prekur që ta ketë kaluar. A mund të ndihmonte në këtë objektiv fakti se do duhet të bëhen më shumë testime për të parë edhe asimptomatikët apo ata që nuk kanë djeni nëse e kanë kaluar apo jo? Flitet shumë për testimet. Më thënë, jo, shtohet numri testimeve. Në fakt, për mendimin tim nuk është ajo që duhet bërë, do më thënë, nuk është numri testimeve, është gjurmimi i atyre kontakteve, do më thënë, të kam thënë gjithmonë. Ja, marim rastin më të keqë. 3 milion shqiptarë figurojnë, do më thënë, me të testuar, figurojnë me COVID-19. Që da bëjmë? Që rrë bëmë me këtë testim që bëmë? Dhe testimi për momentin, është fotografi e momentit. Nuk në jetë pasgjë më tjepër. Kjo situatë, në qo se ne i testojmë të 3 milion shqiptarët bërë në një dita, nuk në thotë asgjë. Kjo situatë ndryshon direkt të nesëme, mas 24 orëve, ndoshtë edhe mas 2 orësh. Ake do testojmë gjithë ditë 3 milion shqiptarë? Jo, dakord, me gjithatë, me testimin do të kemi një fotografim më të qartë të situatës dhe mund të izolojmë të prekur. Të momentit. Të momentit, po. Ja izolojmë, ja mbyllëm. 3 milion shqiptarë u infektuan me COVID, e mbyllëm. Do shpëtojmë? Jo. Për 2 javë të paktën, desa ndërpresim zinxhirin e transmitimit, kjo është shpresa. Nuk bëhet, nuk ndëpritet. Kuptoj. Kjo, ndëpritet zinxhiri në qoftë se ne gjurmojmë të gjithë ato që kanë kontakte. Dekord, vendimi për shkollat, ju thatë që do të sugjeronit kalonin online, po pse u morë befa, sepse me sa dim të pakten, fëmijët nuk janë te grupmoshat të rezikuara, thjesht për faktin që ata janë bartës të virusit dhe e qojnë për familjet e tyre?
ka një të dhënë që ka një të dhënë që fëmijët, domethënë fëmijët nuk smuren ose nuk smuren rënd. Po nuk ka të dhëna në qofse ato e transmetojnë apo nuk e transmetojnë virusin. Kështu që për aq kohë sa nuk ka të dhëna të sigurta, domethënë që ato nuk e transmetojnë virusin, atëherë konsiderohet si transmetues. Kështu që kjo është gjëja më e mirë që të ndërpritet. Kuptoj. Ndërkohë virusi në dijenin tuaj aktualisht në çfarë faze është? Është në fazën e tij më agresive nga që kemi parë që nga fillimi i pandemisë, dhe cilat janë grup moshat më të rrezikuara? Ka një ndarje, një rrezik më të lartë? Koronaviruset nuk shquhen për mutacione, pra nuk shquhen për ndryshime të mëdha. Kjo që virusi pothuajse është stabil, ka qenë domethënë me gjithë ato mutacionet e vogla, mutacione, domethënë që okay, të gjithë viruset fëmë mutacione, por fëmë mutacione të vogla, pra nuk e kanë ndryshuar virusin në përgjithësi. Dhe nuk është se virusi është më agresiv apo më pak agresiv se çka qenë fillim. Virusi mbetet po i njëjti. Grupmoshat shtojnë gjithmonë dhe vazhdojnë të thuhet, domethënë grupmoshat më të rrezikuara janë grupmoshat mbi moshën 60 vjeç, do thoja. Megjithatë, kjo nuk përjashton dhe grupmoshat më të vogla, domethënë ju keni parë që ka pasur humbje jete dhe në mosha më të reja, po. Mosha shumë më të vogla, domethënë se sa mbi 60 vjeç. Doktor Koraqi, doja një shpjegim tuaj, sepse nuk po kuptohet shumë dhe nëse mund të japim një përgjigje profesionale kësaj frike në fakt, reinfektimit. A jeni ju ndjeni ka raste këtu në Shqipëri të reinfektimit, sepse ka disa persona që thonë që jemi infektuar për herë të dytë. Tani ka interpretim që ose nuk kanë qenë herën e parë ose nuk kanë qenë herën e dytë, apo vërtet kemi raste në Shqipëri të reinfektimit nga marsi deri tani dy herë me koronavirus? Atëherë, që do të thënë, një opinion i përgjithshëm shkencor është që koronavirus, do të thënë SARS-CoV-2 lë një imunitet jo të përhershëm. Do të thënë, deri tash po flitet për një imunitet në 8 muaj, ndoshta dhe një vit. Dikur është folur për një imunitet 3 muaj, 6 muaj, tash ka shkuar deri në 8 muaj. Ka studime që thonë që lë një imunitet, do të thënë, shumë më të gjatë, ka studime që thonë që lë një imunitet shumë të shkurtër, megjithatë situata e imunitetit është e paqartë. Por që të thuash një person që është reinfektuar, domethënë duhet që atë ta vërtetosh. Pra, ta vërtetosh si me analiza dhe me e vetme vërtetim është izolimi i virusit, për cilin domethënë nuk është bërë. Të vetme të raste që janë vërtetuar janë 3 raste në botë. Në botë. Pra këto që dëgjojmë në Shqipëri, se vetëm unë kam dëgjuar miq të mi mbi 3 që më thonë që jemi reinfektuar. Domethënë unë kam pasur dikë, domethënë një pacient që ka dalë domethënë pozitiv, edhe herën e dytë ka dalë pozitiv. Por pak domethënë ai herën e parë nuk ishte krijuar antitrupa, herën e dytë krijuar antitrupa. Unë nuk do të thoja që është reinfektim. Herën e parë ka qenë domethënë e pa saktë, herë e dytë ka qenë e saktë. Më thotë pa vërtetuar nuk mund të thuhet asgjë. Dhe të shi nuk ka asnjë evidencë që të vërtetohet që kemi një reinfektim. Dhe një pyetje të fundit, jeni optimist për vaksinën, do të mbërrijë në kohë të jetë paktën për flas për Shqipërinë, për popullatën tonë? Unë do thoja e vetmja shpresë është vaksina. Për faktin se për aq kohë sa nuk kemi asnjë armë që të luftojë virusin, pra nuk kemi një medikament që të luftojë në mënyrë drejt për drejt, e vetmja shpresë që kemi është vaksina. Dhe shpresojmë që të vinë në momentin e durë. Faleminderit, doktor Koraqi, Andi Koraqi, shefi laboratorit mikrobiologjisë në QSU-të.